Sot është një ditë e mirë, miq. Për shkak që kjo do të jetë video ime fundit në FIFA 24, që është një ndër FIFA-t më të shpifura që kam luajtur ndonjëherë. Andaj, gëzuar. Kam klipe pa numër të rujtne, ku për shembull mbrojtja nuk ban kur gjë. Tjera raste ku sa fillon loja, kështu është ka ndodhur. Edhe këqyr, madha gol, çka ndodhi? Serverat çdo dytën herë prishën, del pi lojës, ka qenë ndërmat këqijat. Por, si çdo e keqe, e kohën nga njerë të mirë. Nga njerëm ka ndodhë disa momente si ky. Sone con il destro, ribattuto, prova ad arrivare a Moruso, fa prima Seedorf, buona la finta di corpo, vuole qualcuno dentro, tutte le punte di Seedorf! Ose si ky. Darbat il hurra del mubashira, al mukhalefa li Schneider! Kur i shënon disa gola, a din magnifik, ku e tregon se çka mundet me qenë kjo loj. Por jo, shumicën e rastëv është komplet bërlog. Andaj çfarë mënyre ma e mirë, mi thonë miru pafshim kësaj loje, se sa komplet skuadrën tem të përbër nga tre legendat ma të mirat kësaj lojes, Johan Cruyff, Ronaldinho, edhe Ronaldo original, edhe një Nedim Bajrami aty natë non, ku lojna është me nëse humbas, ka me fshin këtë skuadrën. Am hakari mu fort. Prej krejt dhe mas shumë t'i ka umudhim që ky Ronaldo R9, që është një ndër kartat ma të kris në loj, po... Ish po më stoj po tani njët. Jemi në Division 3, andaj le të fillojnë ndeshja e fundit e imja, në fakt, pse nuk e fusim në Valverden qëtu. Më dhuro një ndeshje miqësore, pa stres, pa suet, qune Ronaldon, hop. A doca? Jo, okej, nuk doca. Sinqerisht, kjo FIFA u konë ndër matë këqijat. Jo ma e keqja, po ndër matë këqijat, se shumë ka pas të lashë, sidomos kur më kara me lu Ultimate Team, ose qka do vazhdimisht më ka të qitë pi serverav, 100 herë, glitcha, menu, të lashë ku lojtarët janë harru, nuk janë konë existent, fush, topi i ka kalu lojtarët për tej. A dhe Bajrami, a mujna me marrë një asist fundit me Nedim Bajramin. Edhe ja ku është to, edhe pse nuk ka të më interesu qatë shumë për gëtë loj, nuk ka melon me fitu, pse melon me fitu? Adin, karta e Ronaldos Arnaj nuk është qka do. Vetëm një gol, Johan Cruyff, nuk është asgjë. Nëse nuk e dini mi, gjithashtu e në to e bani giveaway në kush do më marrë pjesë. Si që isha duke thënë, kush do me marrë pjesë në giveaway të FC25, në Instagramin tem, vetëm shkoni, futja një follow, comment, edhe live kena me zgjedh një fitus, i cili do të ketë fat, ose nuk do të ketë fat, unë nuk e konsideroj me pas fat me lujt lojen FIFA. Veç që akun po loja është njëjt, nuk ka me pas ndryshimet mëdhaja, po shpresojnë karierë, ka me qenë ma interesant, adin për neve që na pëlqen me bo karierë me United, dose... Shpo flitë tash me Barcelonën, besoj që muj me bo një karirë me Barcelonën, ka me qenë interesant. Hajde, a do ketë një gullosu, Johan Cruyff, nuk e në arru, si që tash, edhe pse është ndeshja e me fundit në FIFA 24. Nuk du me hum, pse me hum lojtartë matë mirë në FIFA, atë shkona të u ba glitch. A shkona të u ba, shkona të u ba be glitch është të, qërë. Edhe ndeshjen tem të fundit, po ban glitch, tipike, ndeshja me fundit edhe... me një ndeshje mujna me përmlev komplet sezonin e kësaj FIFA-s. Okej, qa ku është goli, ja ku është goli barazimit, vje keq, por ti së shpejti, du të... Okej, Jo... Të... Mregull? E di që nuk ka qatë shumë pesh me thane, oh, ka me bot diskar një lojtar. R9-in kur e kumbo pek, nuk e di a e kam klip kur m'ka dal. U kon hera por që një kohet gjatë që kumë thonë, oh shit, dikush i mirë në fakt dol me një pek. R9 është legend që përmenimin tem kur do që e merë FIFA ta then, është super lojtar. A edhe që përmë shiet, ka me bot diskar, jo, s'ka me bot diskar. Kështu që nuk i shkon keq me rujt si lojtar. Ose Ronaldinho, edhe Ronaldinho është legende futbolit. Hajde, hop. Jo, okej. Kako, miq, chill. Aj, burë, më zëbë më rakë, se qa vja pizë dhe ti mirë se hartë. Literalisht, një sekund, mas i ta kryqet loj, ka me fshin lojen. Mirë, Bajrami, okej, bukur. Jako i kena 99, Bajrami, Harkimi, Schneider, me ftyrë. Okej, blank, bukur. A, që kjo një ndërmbrojësit matë mirë të FIFA-s. Vazhdojmë. Ronaldinho, pason tek R9, tak, lëvizjet e R9,
pasimi i vonuar i sebe pevonon pasimin Schneider. Baromi, baromi. Op. Buja ka qa. Dy gola, Johan Cruyff, edhe nuk do bojmë diskard. Let's go. Johan Cruyff, Lëvizja, op, op, o, gjdo, do, do dhe ca, ha? Bajrami! Si qëtash? O, do me bo. Mobe, po du ma dhe një shonë, okej, mos baneri qkujt. Po du ma dhe një shonë së me bo diskard komplet skuadrën, t'lutna. Po 99 Bajrami është shumë i fort, nuk... Çka do me bë? Siç isha duke thënë miq, FIFA 24 është një ndër FIFA-t më të shpifura. Ndoshta është e treta më e keqja për mua. 20 jo kanë më e keqja tani. Ha? Çfarë pështimi. Hajde, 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 hajde. Jepi, jepi, vëzli, shnojtë dy... Shumë be dopta të lu Wesley Schneider, nuk lunë qka qkeq. Jepi, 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 jepi. Pse unale... Op! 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 Sa mirë kështu shku! Op! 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 Pse nuk e kaloj! Sa mirë kështu shku! A në gjithë barazimi, asë nuk fitova, asë nuk hupa me shly skuadrën, e luj me dhe një. Po qëtash, a du me provu De Bruyne-n. Kundështari fundit, nëse nuk fitoj, vetëm nëse barazoj, ose, o, bëtu ma thanë, nëse nuk fitoj, ka me shly skuadrën. Barazim humbje, shlyet. Andaj, Lavrio, ti do jesh kundështari imi fundit në FIFA 24. Bukur, Nedim Bajrami, hajde, Ronaldinho, Kevin De Bruyne, pasimi, pap, Bajrami, vjen me një pasim për Johan Cruyff. O, Johan Cruyff, çfarë lëvizje të bura aty. Nuk e di çfarë ndodhi. Oh, shit, çaj, oke. E fort. A pet. A. O, zot, a e pat. A e pat. A dhe offside. Dy ndeshjet e mia të fundit atë të ndodhen. Nuk është klip. Sa herë duhet të përfundoj. Jepi, Ronaldinho. Ronaldinho, çfarë godi që bukur. Qëre, gola so me Roberto Carlos, pak qyrë. U përsa! Pak qyrë, jam shumë i fort. O be, edhe pse sum luhet, jam shumë i fort. Kjo është miq kur si ajo mimi i DJ Khaled, when you suffer from success. Ah, propos kur dal kundër Romës, kush e ka po karrierë me Manchester United, e din që punt me Romën nasi kena mirë. Faleminderit. Laurent Blanc, De Bruyne, Vap, Vap, Vap. Vap, çfarë do? Doca, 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 lëng, portokalli, jopo, Ronaldo! S'ke gol? Çfarë aksioni bukur! Hajde, De Bruyne, pap, pap, kombinime, shpejta, ding, ding, o, dhe me njerë ta shutoj bre. Hajde, du me bani gol me R9, nëse nuk e bani gol me R9, ka me shly. Kështu që, hajde, hajde. Jepi Ronaldinho. Ha, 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 ha. Oh, jam shumë i fortë, jam shumë i fortë, nuk e dish. Dil, futja rishkuit, futja rishkuit, bilet ashtë li Ronaldo. Bilet kam shka me bë video. Hajde, hajde, hajde. Rono! E ti qatë top staki po kur. O, e pa, pasha, zotin e pa. Okej, go. Hajde, 45 minutë që imi fundit në këtë loj, a do t'ja bëj discard skuadrës apo jo? Kjo mbetet për t'u parë miq, kyç uni në episodin arshëm të Dragon Ball Z. Oh, qfale vizje. Oh, qfale vizje. Penalti, faleminderit. Hajde, edhe Ronaldo do shënoj, edhe nuk do ketë discard. Faleminderit shumë, me t'majten, top bin, left, ciao bella. Kalo bugur, faleminderit. Jepi. Jepi, jepi, Ronaldinho! Ronaldinho! Be, nuk po hingol. Pason, bugur, a, o, jo, shka, bone, ma, be, vap, vap. O, goli ma i bugur, që e kumë bon FIFA 24, vje në ndeshën time të fundit. Ronaldinho miq, ja qka është një super gol. O, bo, bo. Besoj që kjo është njëra maj mirë me mbyll FIFA si një lojtar profesionist si unë. Faleminderit.
Ronaldinho e gjithë merita është e imja dhe vetëm e imja, absolutisht e askujt tjetër. Faleminderit. Edhe penalti apo ta. A dhe japim pak dashuri Peter Cech. Peter Cech shpoje top bins. Hajde. Jepi. I abre, apet nuk po vjen, nuk. Hajde merr topin. Hajde merr topin. Merr topin. Pse nuk pe... Ah, e mor topin. Okej, e mor topin. A dhe shënoj! E interesant. Okej, bukur, mirë për ty. Minuta 85, miq, kjo do të thot vetëm një gjë. Që unë nuk do t'ja bëj diskard lojtarve, po në fakt... Akoma ka shpres, ndoshta kjo kundërshtar mundet a gjej një gol. Dhe Bellingham me topin aty, dhe miq, tani... Do përfundoj minuta 92 edhe nuk ka koma me shënu gol. O, sa keq. Një fuqi hyjnore ndikoj në joystickun tim të dashur. Siç po shihet miq, nuk jam mbreti FIFA-s dhe do më duhet t'ja bëj diskard tre lojtarëve më të mirë. Ronaldinho ishte kënaqësi, kalo bukur. Ronaldo R9. Nuk um luqa të shumë me ty nja 14 ndeshje, por dhe ti ke qenje lojtari bugur. Kalo mirë. Johan Cruyff! Kalo bugur. El Nedim Bajrami, pikejt veç kjupëm dhimët mas shumë ti. This action can be performed while this player is in evolution. Ate Nedim Bajrami jo. E hekim Pedri në atë nën, në vend të ti. Kalo bugur, Pedri. Valverde! Do këtë as tasme, jasme. Ate në vend ti e hekim... Hajde, Martinez. Martinez, nuk e lujt, po kalo bugur. De Bruyne! Të uroj një ditë të mbarë. Ona Batle, Laurent Blanc, Peter Cech, Todi Bo, edhe Roberto Carlos, që me siguri nuk ka me bo. Hajde morim qëtë Smith edhe qëtë Dezai. A di shka, hajde këti bëjt diska. Garnacho ka mu mdjek mas shumë t'i pikrejt dhe. Okej, okay, vje keq, Bruno, Kalomir, Schneider, sa keq, Sokratis. Au, Abedi Pele, au, Zara. Pas kam i thonë menaxherit. Okej, ta kemi të pasur. Ja ku është miq, fundi i FIFA 24-it, inshallah kur nuk të shoh më. Faleminderit, uninstall, shihemi. FIFA 25, coming soon.